Përshëndetje, sot do të përgatis ajvar shtëpie, recetë që vërtet ja vlen të provohet, sepse bëhet shumë i shijshëm. Fillojmë. Për këtë ajvar do të na nevojiten speca të kuq. Këtu kam gjësi 12 kg speca. Specat i kam pastruar me ujë mirë. Dhe tani do t'i lë pak që të kullohen. Unë kështu i rendite në tavolinë, njëri afër tjetrit, edhe i la që të kullohen për 30 minuta. Nëse ju do të veproni kështu, do të avërini që uji shumë shpejt do t'ju bije poshtë. Pasi që kemi përfunduar me specat, pra thash gjithsej, 12 kg speca ose një pako që e pat pak më herët, vazhdojmë edhe i pjekim specat. Unë tepsijës do t'i vendosi foli alumini. Në këtë mënyrë, pra tepsijën do t'a mbrojmë nga lëngu që munden me lshu specat, kështu edhe më letë pastaj do t'a pastrojmë. Dhe pasi që t'a mbuloni mirë me foli alumini, si që po e shikoni këtu, pastaj do t'i renditni specat, si që i kam renditur unë kështu, por duke i lën nga pak hapsir që të mund të piqen mirë. Unë specat do t'i pjeki në furë të shporetit elektrik dhe kështu në temperatur 230 gradë, pra fura është e nxehur. Vazhdojmë tani dhe pasi që i kemi pjekur specat, specat janë pjekur shumë mirë, nuk janë djegur dhe sigurisht nuk janë zbutur shumë. Shikone, pra lëngun që e kanë lëshuar specat, do të mbese tek folia e aluminet. Kështu do të mbroni tepsien. Specat ashtu të nxehtë, sa po i kemi larguar nga fura. Unë do t'i hedhë këtu te kesja. Kesën do të mbyllim mirë dhe kështu do t'i la që të ftohen pak. Kështu speca do të zbuten dhe pastaj do t'ja heqim lëvoren më letë. Vazhdojmë edhe ja heqim lëvoren pasi që janë ftohur pak edhe farat dhe bishtat. Mundohuni që t'ja heqni farat sa më shumë, por unë gjithmonë kur bëj heqjen e lëvorës, e marr pak ujë në një tas edhe kështu i pastrojmë durt dhe specat nga pak. Kjo është uje, edhe këtu do t'i pastrojmë duart nga pak, pra fara që janë gjitur do të largohen. Vazhdojmë edhe kështu në të njëjtën mënyrë, heqim bishtat farat edhe lëvorën e specave. Specat, si që po e vëreni, janë shumë të mirë, janë të trash dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse sa më trash të jenë specat, aq më shumë edhe ajvar do të na dale. Unë po vazhdoj edhe në të njëjtën mënyrë, po veproj me specat që kam vendosë sot me i përgatitë. Sot do të përgatis një sasi të vogël të ajvarit, por që recetën dua të tregoj pra vetëm për 12 kg dhe mënyrën se si mund të përgatisni në shtëpi. Dhe si të përgatisni më lehtë në shporet të rrymës. Pasi që do të përfundojmë me të gjithë specat, prapërsisht këtu kam këto speca. Pra, nga 12 kg që i patë më herët, na kanë dalur këto specat që po i shikoni këto. Pasi që janë pastruar mirë. Dhe tani, pasi kemi pastruar, vazhdojmë me procesin tjetër e që është që t'i lëni pak specat të kullohen. Derisa ju ja heqni farat edhe bishtat, do t'i lëni pak të kullohen. Kështu që t'ju dale pra pak uje. Edhe më letë pastaj
të bëjmë zierjen e specave. Specat do t'i bluaj mirë në bluarse, si kjo këtu. Vazhdojmë edhe i bluajmë kështu të gjithë specat. Pasi kemi përfunduar me bluarjen e specave, pra këto janë specat që i kemi bluar dhe kjo është sasia e ajvarit që ne do e përgatisim tani. Tash në këtë enën këtu, pra është e nxehrë e thellë, do të hedhi gjithsej 250 ml vaj. 250 ml vaj janë të mjaftueshme për këtë recetë. Nuk ka nevojë me i shtu më shumë vaj. Vajen do ta vendosim në zjarr që të nxehet, por jo shumë. 1 minutë deri në 2 minuta do të presim sa të nxehet pak vaji. Dhe sa po të nxehet vaji me njëherë, do të ashtojmë pra specat e bluara dhe si që po e vëreni, me njëherë po fillon me blu. Vazhdojmë edhe hedhim krejt sasien e specave të bluar. Kjo është pra njëra enë e ajvarit, por që do hedhim edhe pjesën tjetër. Unë kam vendosë që ajvarin ta përgades në këtë të nxjerën këtu, për t'ju treguar se sa duhet të shterit ajvari kur do të jetë gati. Pra, keni parasysh, të nxjerja është e mbushur plot. Duke u zier, ajvari do të shterit. Pasi që është shterur një sasi e ajvarit, do të hedhi kripën. Gjithsej, 2 lukë të gjelës me kryp. Për këtë recet, 12 kg speca, 2 lukë të gjelës kryp, por gjithmonë krypën do ja shtoni si pas shijes, duke e provuar. Unë e përgades në këtë mënirë, por që ju duhet ta provoni. Gjithashtu, unë do të hedh edhe 1 lukë të gjelës me sheqer. Dhe në këtë mënirë, kur do të kombinohet, do të balancohet ajo shija dhe thartira e ajvarit. Kështu, ajvari do t'ju dale perfekt. Unë ajvarin do t'a ndaj në dy tenxhere, për arsye se do t'a zieni më lehtë dhe më shpejt ajvarin. Këtë sasi të ajvarit, pasi që ja hodha kripën edhe sheqerin, do t'a ndaj në dy tenxhere, për të zier më shpejt ajvarin. Unë ajvarin e zi në shpejtësin e 4, sepse shporetin e kam me 6 shpejtësi. Ajvarin do të përzi vazhdimisht, deri sa të troshet kështu, sepse nëse nuk e përzini mundet me ju në gjitë për të nxire. Në këtë form, tani që për e shikoni, ajvari është gati dhe është zier mirë, ndërsa këtu në anën tjetër, në tenxherën tjetër është duke u zier pjesa e tjetër e ajvarit, por në shpejtësi minimale. Pasi përfundua me zierjen e ajvarit, sasia e ajvarit është kjo. Nga një tenxhere që ishte e mbushur plot, në fillim, tani sasia e ajvarit është përgjysmuar, pra si që po e vëreni, ka ra në gjys. Si që ishte e mbushur plot, tenxherja është përgjys. Vazhdojmë tani dhe bëjmë mbushjen e kavanozëve. Kavanozët janë këto kavanozat anash që jeni duke i shikuar e që i kam sterilizuar më parë. Dhe tani do të bëjmë mbushjen e kavanozëve. Se sa kavanoz do të na dalin, do të shikojmë tani. Pasi të mbushim kavanozat, me njëherë do të mbyllim me kapak. Që mos të prishet ajvari, unë për të patur një siguri më të madhe, do t'i vendosi kavanozat edhe do t'i vloj. Dhe kështu, kavanozat do të mbyllen hermetikisht, tenxherën e vendosim në zjarë dhe kështu do t'i vlojmë për 10 minuta. Pasta i largojmë nga uji ku kanë vluar dhe i kthejmë përmbës. Dhe pastaj, do t'i mbulojmë me diçka që të qëndrojnë kështu derisa të vakumohen. Pastaj
do t'i kthejmë nga ana tjetër dhe do t'i kontrollojmë. Kjo ishte receta e radhës, shpresoj që ju ka pëlqyer, deri në receta tjera, mirëmbejtje.